Këta të dy... Jam me pushime verore. A, e mirë. Në rregull. Prit, po për ata do të I thanë mbrëm që jepi, po jepni, ata... Të thërrasin ata. I ngrajnë, i ngrajnë. Është mërzitur shumë sot. E ka që mbrëm që është. Halli madh, dhe kush po ja var? S'ka zemër jo, jo. Dy ditë, edhe dy ditë edhe mori fund ajo i falsitetit tyre, interesi. Tregojeni po t'ja varni. Interesi jo, tyre. E din vetë, këto kanë Këto kanë marrëdhënien e vet, unë s'e di pse. Kujt moj Lori, se më habit, atyre të dyve po them. Ah, thashë se më po kishe me Gertën ti apo jo? Po Gertën, po se po zemra, Gerta po ka marrë fund në shpirt. E kam për zotnin fjalë me zonjën, të cilët e vetmja gjë që kanë bërë është kjo lidhja që kanë bërë dhe Gjesti tani është aq i mërzitur sepse thotë fakti pse dal unë kokë më kokë me Loredan. Ti nuk e ke, ju s'e keni dëgjuar mbrëm, ai vazhdoi me histori që mua po ma punojnë, se s'ka mundësi. Po. Kupton? Sepse sipas Gjestit, Gjesti duhet ta fitojë Bigun edhe po ja punon. Kush moj? Po. O zemra. O zemra. Po më të gjithë kemi ardhur për ta fituar, edhe Gjesti sigurisht. Jena një vend o zemra ime që shihen vlerat o shpirt. Po mi pra, po them gjithë kemi ardhur për ta fituar, sigurisht edhe Gjesti dhe Egli dhe ti dhe Loredana edhe Danja, edhe Laerti, edhe Gerta, të gjithë. Po s'po them me po ëndrra me sy apo zemra. Mund të lëvizim lirshëm, sepse do kur të bjerë Do vonoj. do mblidhemi, kështu që çdo njeri mund të bëjë lëvizjet e tij. Nëse duam. Detergjentin Ra. Ra. e mora.